Napoja. O zë i remat me shumicë, u veshën në sultan. Bravo. Sultani ka dhe. Ane, ane. Ajna. Ane, e jasë që është sa dush. Sultani t'i ka. Ai sultani e shë, hajdini mëj, hajdini. E i tja po vjenë, da i mrohuni. Hajdini se ashtu ju pëjt barë dhe me përdoj. Dhe pasha zotin me gjithë qef. O sa ma shumë dënë, veç. Shefe, që më nga shtinë mes, unë edhe pëse s'kam qef, unë kanë fut. Po ishë që kënë syzët, ishë që kënë femnat. Sa janë të lutë nështë i me artë këtë ju, o bardë, ha? Qaj ke limoj me keqapë? O bardë, sa janë të lutë me artë nështë i këtë ju, kejtë ma johë? Me qaj ke bo? Prit kërë një grupi tjetër, s'ke pa gjo akoma ti. Hajdini i goqë, hajdini. Ju të Kosovës, ju Maqedonis, Lëgninës, Shqipëris, hajdini, hajdini për ju presë, me plot qef. Njënën e kam pa nëndër, flokë zezë, bukur, yllë, yllë, dilo yllë të dali. Oh, shala e ndojnë gjënë të mesajë. Edhe vjenë, kështu me një komë këmi nejten. Puzi për të shuri. Dë shuria të ka zemë në ka. Aj, zëti, ma. Me vujtë shumë, ka që me vujtë, ha? Ela do s'jel i lullet. A? Ela do s'jel lullet e nusës. A El, dhe s'jel është lullet e nusës, unë do t'bi fustanin e nusës? Ka bëdhme, kush me apo lullet e nusës? Unë do s'jel fustanin e nusës. Do t'a bëjnë nusën në ju? Sa më, pëse për gjerë shumë me? Ela s'jel lullet. Pa s'ki qef me pak të tu më martu në? Jo. Jo. Që to që ka më martu ti. E pëse ku? Po ju më s'ke nëve më martu të? Pëse? Do më fanë... Në kamera, jetë e një. Të e një është? Ka për lajimin. O s'ke nëve më martu të s'ku më rrepe, të e zëmë këtu më martu. Jo, do më fanë me menimin tani, shë të fanë, qëto mami o ju. Jo, jo. Pastaj shka? Do më fanë me ata që martu është, po martuve, e ti më s'ketë kontakt me djemë tje, për shembul, sëpse këto vine, folin, kishën, bëjnë a gorë. Ja, s'bëna i gorë, no. Nështë ta bëshë gjelos. Ti, ta një ma mirë edhe ju prishë, dhe të martu hëni, edhe prishën i prapë, që ma mirë më së hinit, që të hetë. Hëq, tuk të do martu. Nuk ta njësë ose, njësë ose... E di në kushë se e fërno. O Bartë, këtu do martu është e iqë maj hëmë. O di kushë se e fërno. O pasha zotin, një emocija, publikisht për atëm njeri maj ligim që se së martu në atë. Bravo. Ba, qka? O martu. Njeri ma? Maj ligë. Maj ligë. Darsë me me bo këto. Êshtë i kushë e ka fatin, kushë e ka... O, është, alo, fshanë ty fustan me nusës, në kohë fshak të. Në marrë të fustan me nusës. O, së mdu mu fustan i nusë, mdu... Femna, femna. Pas su m'interesan mu femna, stalonë ti me bodarës më sënë, e ku me vesh fistanin. Vesh në dynu shënë. Ja ku me vesh në jasë, kine me vesh asë një. Edhe ti t'mane edhe ato, s'ka lidhje. Vesh dynu se mi shfirë. Jo, s'bo. Ose një dhëndër dynu se. Ho, mi disë. Mi disë. Ja mi disë, ja bën dynu se. Dynu se. Po mi disë londri. Londri me dynu. O zoti ma, bën dynu se, një një javë, një një javë në tjetër. Qefi edhe mundësia... Ma ma gjik, ka për lejme, qefi edhe mundësia, jo në konë qefi. Shpëndar lojfin. Vjen njona që e pash nëndër, flokë zezë, është e gjatë. Kokë shkure. I ka gjata flokë dhe i këtu, shifi gjik. Elegante, mo, sa si këputët belli. Unë t'i kush është? Për zotin. Po që ato që e ke poj ti në zvjena, jo?